Të nderuar shikues, përshëndetje. Është historikisht e dokumentuar se pjesë të rëndësishme të udhëheqjes sioniste që nga koha e babait kësaj ideologjie, Theodor Herzl, e kanë parë antisemitizmin si aleat taktik, duke bashkëpunuar me forca antisemite për të avancuar projektin e tyre kolonial. Kjo nuk do të thotë se sionizmi përfaqëson hebrejt, as se hebrejt janë përgjegjës për antisemitizmin. Përkundrazi, shumë hebrejt kanë qenë dhe mbeten kritikët më të fortë të kësaj strategjie, pikërisht sepse ajo ka forcuar ciklin e racizmit në vend që ta thyej atë. Për shembull, Theodor Herzl vetë zhvilloi bisedime me ministra dhe aristokrat antisemit në Austro-Hungari, Rusi dhe Gjermani, duke argumentuar se sionizmi do t'i çlironte shtetet europiane nga problemi hebrej. Në Europën lindore, disa sionistë i panë pogromet jo si arsye për luftë kundër regjimeve cariste, por si presion objektiv që do të rriste emigrimin hebrej drejt Palestinës. Në vitet 1930, një pjesë e lëvizjes sioniste bashkëpunoi me regjimin nazist të Hitlerit përmes marrëveshjes Havara, e cila lehtësonte transferimin e hebrejve gjerman në Palestinë, ndërkohë që bojkoti antifashist ndërkombëtar i Gjermanisë dëmtoi. Këtë strategji e kanë trashëguar të gjitha qeverisë sioniste, deri te Benjamin Netanyahu, të cilët e kanë instrumentalizuar hebraizmin si mbulesë të planeve të tyre koloniale dhe supremaciste. Palestina asnjëherë nuk ka qenë më e rrezikuar se sot, përveç gjatë kryqëzatës së parë, kur ushtrit kryqëtare pushtuan qytetin dhe vranë pa mëshirë të gjithë banorët pa dallim. U masakruan si muslimanët, ashtu edhe krishterët dhe hebrejt. Sipas ekspertës për politikat e lindjes së mesme, Sumaya Ganushi, zërat antikolonial brenda Izraelit po shuhen dita ditës, pavarësisht nëse ata janë hebrej, krishterë, e të mos flasim për musliman. Për shembull, nga 12.5% të krishterë sa jetonin në Palestinë para shpalljes së Izraelit, numri sot është reduktuar në 1%. Kretë kjo, sipas Ganushit, për shkak të përpjekjeve ungjillore sioniste, të cilët e kanë instrumentalizuar fen për të zhdukur historinë reale shumë fetare të Palestinës dhe për ta legjitimuar pushtetin kolonial modern. E vërteta është se shumë palestinez të krishterë kanë dhënë kontribut vendimtar në rrafshin intelektual, duke shndruar çështjen palestineze nga një çështje rajonale në një paradigmë globale të kritikës së kolonializmit dhe pushtetit perandorak. Javën e kaluar, më shumë se 1000 pastor ungjillor amerikan dhe influencues të krishterë zbarkuan në Izrael në atë që organizatorët e quajtën një pelegrinazh historik, delegacionin më të madh të këtij lloji që nga themelimi i shtetit. E organizuar nga nisma Friends of Zion dhe i bekuar nga Ministria e Jashtme e Izraelit. Misioni u prit me ceremoni presidenciale nga presidenti Isaac Herzog. Në realitet, ishte një kryqëzatë politike e mbështjellë me gjuhën e zbulesës, shkruan Sumaya Ganushi, eksperte e politikave të lindjes së mesme. Në këtë ngjarje, ambasadori i SHBA-s në Izrael, Mike Huckabee, i nxitit pranishmit të ktheheshin në shtëpi me zjarrin e Zotit që u digjet në eshtra, që të jenë pro-Biblës dhe rrjedhimisht pro-Izraelit. Mesazhi ishte i pagabueshëm. Izraeli paraqitet si mishërimi i së vërtetës biblike. Armiku i saj është Islami radikal. Konflikti paraqitet si një duel kozmik mes virtytit judeo-kristian dhe errësirës muslimane, shkruan Ganushi. Ky është një skenar i përsëritur prej kohësh nga Netanyahu dhe aleatët e tij, i përcjellur me besnikëri nga sionistët e krishterë, që imagjinojnë veten si mbrojtës të një toke të shenjtë të rrethuar. Megjithatë, në këtë siguri teatrale fshihet një zhdukje tronditëse, thot Ganushi, e cila shton se i gjithë spektakli mbështetet mbi një mashtrim, se historia e Palestinës është një përballje binare mes hebrejve dhe muslimanëve dhe se të krishterët nga besimi, identiteti dhe historia i përkasin natyrshëm anës së Izraelit. Është një shtrembërim aq gjithëpërfshirës sa vetëm ideologjia mund ta mbajë gjallë. Të krishterët nuk janë të huaj në Palestinë. Ata nuk janë vizitor, vëzhgues apo pakica dekorative. Ata janë pjesë autoktone, e lashtë dhe përbërëse e popullit palestinez, më vjetër se sionizmi, më vjetër se shtetet kombe europiane, më vjetër se vetë teologjit politike që sot mobilizohen në mbrojtjet e Izraelit. Për më shumë se 14 shekuj, muslimanët dhe të krishterët në Palestinë nuk jetuan në një bashkëjetesë të përmbajtur me vështirësi, por brenda një qytetërimi të përbashkët. Pak vende në botë mund të pretendojnë një histori harmonie fetare kaq të thellë, të qëndrueshme dhe organikisht të jetuar.
Kjo histori nis me një epizod që pelegrinët ungjillor rrallë e përmendin. Kur Jerusalemi u dorëzua ushtrisë muslimane në vitin 637, patriarku greko-ortodoks Sofroni pranoi t'ia dorëzonte çelësat e qytetit vetëm vet kalifit Omer ibn Khattabit. Omeri u thoi nga Medina me një shërbëtor dhe një deve të vetme, duke ecur me radhë pranë saj. Kur ju afruan Jerusalemit, shërbëtori rastisi të ishte hipur mbi deve, ndërsa Omeri ecte, çka bëri që ata që i prisnin ta ngathronin shërbëtorin me kalifin. Sundimtari një perandorie të madhe hyri në qytet me rroba të thjeshta, i padallueshëm nga njerëzit e zakonshëm, duke refuzuar spektaklin si mas të autoritetit. Omeri nënshkroi marrëveshjen e Aelias, duke garantuar jetën, kishat, pronën dhe adhurimin e të krishterëve. Asnjë kish nuk u shkatrua, asnjë krishter nuk u detyrua të konvertohej, nuk pati masakër, nuk pati plaçkitje, asgjë që t'i ngjante gjakderdhjes së krishtarëve që do të shkaktonin në vitin 1099, kur musliman, hebrejnë dhe të krishterë lindor u masakruan njësoj në një orgji dhune të shenjtëruar. Pasoi një moment qartësie morale. Kur erdhi koha e faljes, Sofroni e ftoi Omerin të falej brenda kishës së varrit të shenjtë. Omeri refuzoi. Nëse do të falej aty, shpjegoi ai, muslimanët e ardhshëm mund ta merrnin ndërtesën, duke pretenduar Omeri u fal këtu. Në vend të kësaj, ai u fal me përullësi në shkallët jashtë dhe nxori një dekret që u ndalonte muslimanëve shndrimin e kishës në xhami. Kjo nuk ishte thjesht tolerancë, por përmbajtje parimore, një filozofi pushteti e rrënjosur në mbrojtjen e tjetrit. Kjo etik mbijetoi, shkruan Ganushi. Kur udhëheci musliman Salahuddin Ejubi e çliroi Jerusalemin, shekuj më vonë, marrëveshja që rregullonte kishën e varrit të shenjtë nuk ju imponua kujdestarëve të saj të krishterë, por u pranua prej tyre si një zgjidhje stabilizuese. Për të parandaluar konfliktet mes denominacioneve rivale të krishtera, çelësat e kishës ju besuan dy familjeve muslimane, Gjude el Huseini dhe familjes Nusejbe, kujdestaria neutrale e cilave u njoh si garant i paqes. Rreth 850 vjet më vonë, këto familje ende i hapin dyert në agim dhe i mbyllin në mbrëmje. Ky nuk është dominim, por kujdestari, një ritual i përditshëm i mbrojtjes së përbashkët të së shenjtës. Kjo jetë e përbashkët vazhdoi edhe në historinë moderne palestineze. Gjatë revoltës së madhe të viteve 1936-39, të krishterët nuk ishin periferik në luftën kombëtare, ata ishin ndër udhëhecit e saj. Fuad Saba shërbeu si sekretari i Komitetit të Lartë Arab përpara se të internohen nga britanikët në Seychelle, së bashku me anëtar të tjerë të udhëheqjes, përfshir Alfred Rosh, palestinezin e njohur të krishter nga Jafa. Flamuri palestinez i revoltës mbante gjysmëhënën dhe kryqin të ndërthurur, simbolet e një lëvizjeje kombëtare të mbështetur nga dy besimet. Brezat e mëvonshëm nxorën një plejadë të jashtëzakonshme figurash palestineze të krishtera, ndikimi i cilave formosoi jo vetëm jetën kombëtare palestineze, por edhe diskursin intelektual dhe kulturor global. George Habash, themeluesi i Frontit Popullor për Çlirimin e Palestinës, dhe Najev Hawatme, udhëheqësi i Frontit Demokratik për Çlirimin e Palestinës, ishin ndër arkitektët politik më të shquar të rezistencës moderne palestineze. Hanan Ashrawi u shfaq si një nga zërat diplomatik më elokuent të çështjes palestineze në arenën botërore. Emily Habibi, romancier, satirist dhe udhëheqës politik, i dha formë letrare absurditeteve të përditshme të jetës palestineze në nënsundimin kolonial të vendbanimeve. Kontributi i krishterëve palestinez shtrihej përtej politikës. Eduard Said, një nga intelektualët më me ndikim të shekullit 20, riformosoi disiplinat të tëra, letërsinë, studimet kulturore, teorinë postkoloniale, duke mbetur njëkohësisht i rrënjosur fort në përvojën palestineze. Këmbgulja e tij se Palestina nuk ishte thjesht një problem gjeopolitik, por një katastrofë njerëzore dhe kulturore, e ndryshoi në mënyrën se si bota e kuptoi kolonializmin, mërgimin dhe pushtetin. Said nuk ishte një zë periferik palestinez, a ishte ndër më rezonantët globalisht, një trashëgimi që vazhdon në Universitetin Columbia, ku intelektual palestinez të krishterë si Wael Hallaq dhe Joseph Massad vazhdojnë të sfidojnë ortodoksit koloniale dhe të mbrojnë të vërtetën historike palestineze. Dekada më herët, Khalil Sakakini, edukator dhe reformator i krishter nga Jerusalemi, hodhi themelet e pedagogjisë moderne palestineze dhe të mendimit qytetar. Një kundërshtar i ashpër i sektarizmit dhe i dominimit kolonial njëkohësisht,
Sakakini promovoi gjuhën arabe, vetbesimin kulturor dhe pavarësinë intelektuale në një kohë kur Palestina po riformësohej nga projekte perandorake. Familja Nasir, palestinez të krishterë nga Birzejti, themeluan atë që do të quhej Universiteti i Birzejtit, zemra intelektuale e jetës kombëtare palestineze. Institucioni nisi në vitin 1924 si një shkollë fillore për vajza, e bashkëthemeluar nga Nabiha Nasir, edukatore, feministe dhe aktiviste politike. Në kulturë dhe arte, të krishterët palestinez nuk kanë qenë më pak qendror. Trio Gjubran, Samir, Wisam dhe Adnan, tre vëllezër nga Nazareti, e shndruan Odin në një instrument global të kujtesës palestineze, duke quar në skenat botërore fjalët të Mahmud Dervishit, poetit më të madh modern të Palestinës, musliman, si sugjeron emri i tij, zëri i cilit u bë i pandashëm nga muzika e tyre. Para Nakbës, të krishterët palestinez përbënin 12.5% popullsisë. Sot, ata janë rreth 1%. Klerik dhe udhëheqës komunitar, përfshirë pastorin Mumther Isak, kanë paralemruar se nëse kushtet aktuale vazhdojnë, deri në vitin 2050 mund të mos ketë më asnjë prani të krishterë autoktone në Palestinë. Nga Algjeria franceze të Amerika indigjene, mohimi i ekzistencës së popullsive autoktone ka shërbyer si parakusht për grabitjen e tokës. Ambasadori amerikan në Izrael, Mike Huckabee, dhe rryma ungjillore sioniste riprodhojnë të njëjtin model. Palestinezët paraqiten si mas amorfe e pa organizuar, pa histori dhe pa të drejta. Ky diskurs e zhvendos konfliktin nga fusha e ligjit ndërkombëtar në fushën e mitologjisë fetare, ku e drejta buron nga interpretimi biblik e jo nga realiteti historik. Si shkruan profesori Joseph Massad, mbështetja ungjillore për Izraelin shpesh paraqitet si reagim ndaj holokaustit, por rënjët e saj janë shumë më të hershme dhe thellësisht perandorake. Izraeli nuk është vetëm projekt kombëtar hebreik, por edhe realizimi një fantazie të vjetër protestante të ndërthurur ngushtë me imperializmin perëndimor. Që nga prili vitit 2025, Mike Huckabee, një protestant ungjillor amerikan, i bardhë dhe pastor baptist, shërben si ambasador i SBA-s në Izrael. Një fanatik fetar i djathtë dhe ish kandidat republikan për president, Huckabee më parë ka shërbyer si guvernator i Arkansasit. Ai beson, si pjesë e zellit të tij protestant, se nuk ekziston diçka e tillë si palestinez dhe se identiteti palestinez është thjesht një mjet politik për të tentuar t'i merret toka Izraelit. Ai përshkroi palestinezët në Gaza si të ligë, të pa civilizuar dhe barbar, në përputhje të plot me traditën e misionarëve, kolonizatorëve dhe forcave të tjera civilizuese. Huckabee kundërshton shtetësinë palestineze dhe hedh poshtë kolonializmin izraelit vendbanimeve në tokën palestineze, si asgjë më shumë se zhvillim urban. Duke kundërshtuar edhe vetë pretendimet izraelite, se ajo që kolonët hebrej ndërtojnë mbi tokë të grabitur janë vendbanime, Huckabee këmbgul se ato janë thjesht komunitete, lagje dhe qytete. Huckabee ka qenë i fiksuar fetarisht pas Izraelit dhe hebrejve që nga rinia e tij dhe ka vizituar vendin më shumë se 100 herë që nga viti 1973. Ai nuk është i vetëm. Më herët gjatë vitit, organizata Christians United for Israel, CUFI, e cila pretendon mbi 10 milion antar si grupi më i madh pro-Izrael në SBA, mbajti samitin e saj vjetor pranë Washingtonit. Konferenca e cila çdo vit tërheq zyrtar të lartë qeveritar dhe ligjvënës është përshkruar si një fest dashurie tradicionale për Izraelin që kulmon me lobim në Kapitol. CUFI e ka përshëndetur konfirmimin e Huckabit dhe ka lëvdruar sekretarin e shtetit Marco Rubio, i cili u zotua se kjo do të ishte ndoshta administrata më pro-izraelite në historinë amerikane. Larg të qenit një rrymë margjinale, kjo është rryma dominuese fetare që po formëson politikën amerikane ndaj Izraelit, një rrymë me rrënjë teologjike dhe perandorake që i paraprin për shumë kohë vetë shtetit izraelit, shkruan Joseph Massad, profesor i politikave dhe historisë moderne arabe në Universitetin Columbia në New York. Kampionët e saj modern, si Huckabee, ndjekin një linjë të gjatë të krishterësh ungjillor, gjenealogjia e cilëve mund të gjurmohet deri te reforma protestante dhe lëvizja mileniariste që ajo prodhoi në shekullin 16. Kjo lëvizje mbështeti rikthimin e hebrejve europian në Palestinë dhe konvertimin e tyre në protestant, me shpresën për të përshpejtuar të ashtu quajturën ardhje e dytë e Jezu Krishtit.
Sionizmi protestant ungjillar i parapriu sionizmit hebraik me 300 vjet dhe ishte pikrisht ky sionizëm protestant që hodhi themelet ideologjike të kolonisë së vendbanimeve hebraike që do të bëhej Izraeli. Një val zelli misionar protestant përfshiu Anglinë në fund të shekullit 18 duke përkuar me shfaqjen e çështjes lindore dhe çështjes hebraike. Kjo ringjalli projektin e dikurshëm të kryqëzatave për t'i dhënë fund kontrollit musliman mbi tokën e shenjtë. Po ashtu, ajo rigjallëroi projektet protestante milenariste dhe restauracioniste që synonin konvertimin e hebrejve europian dhe kthimin e tyre në Palestinë. Kjo ishte gjithashtu epoka e lulëzimit të imperializmit britanik. Dy shoqëri misionare britanike u interesuan për Palestinën dhe rajonin më të gjerë. Church Missionary Society for Africa and the East, ose CMS, e themeluar më 1799 dhe London Society for Promoting Christianity Amongst the Jews, e themeluar më 1809, e njohur gjërësisht si London Jews Society, LJS. Kjo e fundit u themelua nga dy hebrej gjerman të konvertuar në protestantizëm. Ajo krijua në kujdesin e grupit ungjillor anglikan British Bible Society, krahu misionar i Clapham Sect, të themeluar nga William Wilberforce. Si pjesë e veprimtarisë së saj misionare, Clapham Sect ftoi një hebrej gjerman të konvertuar, Joseph Samuel Christian Frederick Frey, i lindur si Joseph Samuel Levi, të zhvendosin nga Berlini në Londër për të predikuar mes hebrejve britanik një mision që çoi në themelimin e LJS-s. Si CMS, ashtu edhe LJS u sponsorizuan nga elita shoqërisë dhe politikës angleze, përfshirë sekretarin i jashtëm britanik Lord Palmerston dhe dhëndrin e tij ungjillor Lord Shaftesbury, i njohur më parë si Lord Ashley, ndër të tjerë. Palmerstoni madje ju drejtua sultanit Osman për të kërkuar leje për rikthimin e hebrejve europian në Palestinë. Palmerstoni, i cili u bë ministri i jashtëm i Britanisë në vitin 1830, ishte një mbështetës i fortë i restaurimit hebraik në Palestinë. LJS-ja konvertoi shumë hebrej në Britani. 250 prej të cilëve u bën klerik anglikan, shumë prej tyre ish dietar rabinik. Në vitin 1841, posti i patronit të LJS-s ju dha kryepeshkopit të Canterburyt, kreu të kishës anglikane. Ungjillor fanatik amerikan, gjerman, suedez dhe të tjerë ju bashkuan këtij kryqëzimi paqësor për të konvertuar hebrejt dhe për të marrë nën kontroll Palestinën gjatë gjithë shekullit 19. Deri në luftën e parë botërore, të gjithë udhëheqësit britanik në detyrë, përfshirë kryeministrin David Lloyd George dhe ministrin e jashtëm Arthur Balfour, ishin të krishterë ungjillor fanatik që mbështesnin restaurimin hebraik në Palestinë, gjë që në vitin 1917 mori formën e deklaratës së Balfourit. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, krishtërimi ungjillor sionist u shfaq përmes themelimit të disa kolonive në Palestinë në mesin e shekullit 19, me synimin për të konvertuar hebrejt dhe për të përshpejtuar ardhjen e dytë. Kjo rrymë nuk u shua në shekullin 20, përkundrazi, ajo u intensifikua pas krijimit të Izraelit dhe veçanërisht pas luftës së vitit 1967. Jerry Falwell dhe Pat Robertson ishin ndër fanatikët kryesor protestant që mbështetën Izraelin, ashtu si edhe president amerikan që pretendonin një edukim ungjillor, më së shumti Bill Clintoni. Fanatizmi ungjillor i përket pikërisht kësaj tradite, që i përket edhe ambasadori i president amerikan Donald Trump në Izrael. Bindja e Hukabit se Zoti është në anën e Izraelit është një bindje që ndan me shumicën e të krishterëve ungjillor. Ai argumenton se izraelitët nuk i fituan luftërat e tyre pushtuese kundër palestinezëve dhe arabëve fqinj sepse kishin kapacitete ushtarake, artillerie apo fuqie ajrore superiore. As pak. Ata i fituan sepse luftuan sikur ta dinin se nëse humnin, nuk humnin thjesht disa prona, por përkundrazi, tokën që Zoti ua kishte dhënë 3500 vjet më parë, dhe për këtë arsye jam i bindur se vetë Zoti ndërhyri në favor të popullit të tij në tokën e tij, shpall ai. Mbështetja e Hukabit për Izraelin ka vënë në siklet edhe shumë nga mbështetësit e tij më të fortë në SBA. Në vitin 2015, gjatë fushatës për president, ai reagoi ndaj njoftimit të presidentit të atëhershëm Barack Obama për marrëveshjen bërthamore me Iranin, duke akuzuar se po i marshonte hebrejt drejt derës së furrës. Ngritja e sionizmit protestant ungjillor në fund të shekullit 18 dhe fillim të shekullit 19, veçanërisht në Britani,
përkoi me ngritjen e imperializmit evropian, sidomos atij britanik. Kjo nuk ishte as pak rastësi. Imperializmi britanik u ofroi fanatikëve protestant një botë shumë më të gjerë për të ushtruar misionin e tyre përtej brigjeve të Britanisë. Në fakt, këta misionar shpesh dërgoheshin përpara pushtimit, duke përgatitur terrenin për dominimin perandorak të mëvonshëm. Qoftë në Kenya, Zelandën e Re, Sierra Leone apo Palestinë, roli i protestantizmit ungjillor ishte gjithmonë plotësues i imperializmit britanik. Rritja e mbështetjes për Izraelin mes ungjillorëve amerikan pas vitit 1967, kur SBA u bë sponzori i tij kryesor perandorak, gjithashtu nuk ishte rastësi. Nuk është vetëm pro-sionizmi i të krishterëve ungjillor ai që diktohet nga fanatizmi i tyre fetar dhe shovinizmi pro-amerikan, por edhe urrëtia e tyre ndaj palestinezëve të portretizuar si armiq, si të popullit të zgjedhur të ungjillorëve, ashtu edhe të interesave perandorake amerikane në lindjen e mesme, shkruan Masad. Fakti që mbështetja e tyre për një shtet gjenocidal buron nga bindja fetare, është ajo që i mban të krishterët ungjillor amerikan besnik njëkohësisht ndaj kredove të tyre biblike dhe nacionaliste. Në diskursin publik perëndimor të dekadave të fundit është konsoliduar një paradoks i rrezikshëm. Mbështetja pa kushtëzuar për Izraelin paraqitet si filosemitizëm, ndërsa çdo kritik ndaj tij etiketohet si antisemitizëm. Sipas profesorit Joseph Masad, kjo përmbysje nuk është aksidentale, por rezultati një projekti ideologjik të qëllimshëm. Narrativa dominuese e sotme e paraqet antisionizmin si fenomen të ri, radikal dhe armiqësor ndaj hebrejve. Pra, antisionizmi paraqitet si antisemitizëm, ndërsa elitat sioniste kanë përdorur këtë të fundit si mjet për arritjen e objektivave të tyre. Nga sionizmi protestant i shekullit 16 që synonte zbrazjen e Europës nga hebrejt, te Theodor Herzli, i cili e shihte antisemitizmin si forcë të dobishme, ideologjia sioniste ka ndarë objektiva me antisemitët, largimin e hebrejve nga Europa. Herzli i konsideronte shtetet antisemite si alat natyral të projektit sionist dhe vetë përdorte hapur gjuhë antisemite ndaj hebrejve. Pro-sionizmi është forma e respektueshme e antisemitizmit. Ai mirëpritet nga qeveria izraelite dhe sionistët kudo, si një bekim për shtetin e vetëshpallur hebre, shkruan Joseph Masad, profesor i politikave dhe historisë moderne arabe në Universitetin Columbia në New York. Në të kundërtën, antisionizmi i përkrahur prej kohësh nga shumica e hebrejve dhe jo hebrejve deri në fund të luftës së dytë botërore, si dhe nga shumë hebrej dhe jo hebrej të majt edhe pas saj, paraqitet nga pro-sionistët si mishërimi i antisemitizmit. Në fakt, çdo qëndrim kritik ndaj Izraelit ose ndaj gjenocidit të tij të vazhdueshëm në Gaza, apo edhe mbështetja më e lehtë për të drejtat palestineze të njohura ndërkombëtarisht, sot barazohet me antisemitizëm. Pas masakrës në Sydney, ku gjatë një feste të Hanukas në Bondi Beach u vran të paktën 15 persona, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu fajsoi homologën e tij australian Anthony Albanese për gjakderdhjen, duke përmendur vendimin e qeverisë së tij për të njohur një shtet palestinez jo ekzistent në shtatorin e kaluar. Në vend që të mbajë përgjegjësi veten dhe qeverinë e tij për rritjen globale të antisemitizmit, duke qenë se ata vazhdimisht i paraqesin krimit izraelite të luftës kundër palestinezëve si mbrojtje të hebrejve në mbar botën dhe jo si akte që synojnë ruajtjen e kolonializmit izraelit vendbanimeve, Netanyahu këmbgul se njohja një shteti palestinez hedh benzinë në zjarrin antisemitik, inkorajon ata që kërcënojnë hebrejt australian dhe nxitur rrethën ndaj hebrejve që tashmë po përhapet në rrugët e botës. Me që Izraeli pretendon autoritet mbi hebrejt kudo, ndonse nuk është zgjedhur kurrë për t'i përfaqësuar apo për të folur në emër të tyre, antisemitët e pranojnë këtë pretendim dhe sulmojnë hebrejt jo izraelit si bashkëfajtor për krimet për cilat është përgjegjëse vetëm qeveria izraelite. Shumica e antisionistëve, përkundrazi, e refuzojnë pretendimin e Izraelit për të përfaqësuar të gjithë hebrejt. Ata këmbgulin se Izraeli nuk flet në emër të hebrejve si kolektiv dhe se krimet dhe arritjet e tij i përkasin Izraelit dhe qeverisë së tij e jo popullit hebre. Kur pro-sionistët festojnë pushtimet izraelite dhe krimet e luftës si arritje hebraike, Izraeli dhe mbështetësit e tij i duar trokasin.
kur antisionistët përkundrazi i denoncojnë të njëjtat pushtime dhe krime si veprimet qeverisë izraelite dhe në mënyrë të vendosur jo të popullit hebre, Izraeli dhe mbështetësit e tij pro-sionist i etiketojnë ata si antisemit. Zbatimi selektiv i kësaj akuze është i dukshëm në dënimet e fundit të figurave të djathta si Tucker Carlson dhe Candace Owens, qëndrimet e mëparshme pro-Izrael të cilëve u festuan si një formë filosemitizmi. Megjithatë, kthesa e tyre më vonshme në dënimin e gjenocidit izraelit në Gaza u etiketua si antisemitizëm. Pavarësisht meritave ose mungesës së tyre në këto akuza, fakti mbetet se as Carlson dhe as Owens nuk kanë ndryshuar rëndësisht pikpamjet e tyre për hebrejt. Ajo që ndryshoi ishte qëndrimi i tyre ndaj Izraelit. Në të njëjtën mënyrë, antisemitizmi i vërtet i shprehur nga ata që janë pa ekuivoke pro-sionist, jo vetëm që tolerohet, por edhe përkëdhelet aktivisht. Presidenti Amerikan Donald Trump, pavarësisht një historie deklaratash të dënuara gjërësisht si antisemite, vazhdon të festohet nga udhëheqja izraelite dhe mbështetësit e saj më të fuqishëm. Ai u lavdrua në parlamentin izraelit si një kolos, një gjigant i historisë hebraike dhe udhëheqësi më i denjë për çmimin Nobel për paqen e historisë. Por ndoshta nuk ka ilustrim më të qartë se si antisemitizmi injorohet kur përputet me Izraelin, se sa urimet publike të Netanyahut për presidentin e zgjedhur të ekstremit të djathtë në Kili, Jose Antonio Cast, një admirues i diktaturës së Pinochetit dhe djali një ish-zyrtari nazist që u arratis në Amerikën e Jugut pas luftës së dytë botërore. Pavarësisht se sa shumë janë ekspozuar argumentet antisemite që kanë qëndruar në themel të sionizmit protestant që nga shekulli 16 dhe sionizmit hebre që nga shekulli i 19, si dhe aleancat dhe bashkëpunimet që organizata sioniste ka kultivuar me antisemit që nga themelimi i saj në vitin 1897, pro-sionistët nuk lodhen kurrë së pohuari në mënyrë të rreme se është antisionizmi e jo pro-sionizmi ai që motivohet nga antisemitizmi. Ndërsa shumica antisionistëve, hebrejnë dhe jo hebrejnë, historikisht janë motivuar nga antikolonializmi, mbështetja për demokracinë dhe besime tradicionale ortodokse hebraike, disa antisionistë kanë shprehur vërtet antisemitizëm. Megjithatë, mbetet vërtet pa ekuivoke sot, ashtu si gjatë gjithë historisë së sionizmit protestant dhe hebre, se promovuesit kryesor të ideologjisë pro-sioniste, ndryshe nga përkrasit e antisionizmit, kanë qenë vazhdimisht antisemit. Theodor Herzl, themeluesi organizatës sioniste, u akuzua për antisemitizëm para dhe pas themelimit të saj në fund të shekullit 19. Antisemitizmi i tij nuk kundërshtohet nga studimet serioze akademike, përveç se nga ideolog pro-sionist. Vetë Herzli shpjegoi në pamfletin e tij të vitit 1896, Shteti Hebre, se projekti sionist ndante me antisemitët dëshirën për ta zbrazur Europën nga hebrejt dhe për t'i dërguar ata në një territor kolonial jashtë saj. Ai përshoi hebrejt në terma hapur antisemit si një popull borgjez dhe këmbguli se hebraishtja nuk duhet të ishte gjuha e shtetit të hebrejve, as jidishtja të cilën e përqeshi si gjuhë getoje dhe një zhargon të mjerë e të gjymtuar, apo si gjuhët e fshehta të burgosurve. Ai preferonte gjermanishten. Në ditaret e tij, Herzli shkroi se antisemitizmi ishte më shumë se i kuptueshëm, ishte i dobishëm dhe i shëndetshëm për karakterin hebre, duke përbërë një edukim të një grupi nga masat. Ai shtoi se përmes goditjeve të forta do të vendoset një mimikri darwiniane. Dramat e Herzlit të shkruara para themelimit të organizatës sioniste u kritikuan nga bashkëkohësit hebrejnë për paraqitjet e tyre të krishtera të hebrejve. Ai gjithashtu përdorte shpesh epitete antisemite, duke i referuar kritikëve hebrej si parazit hebrejnë. Herzl deklaroi famshëm në Shtetin Hebre se qeveritë e gjitha vendeve të goditura nga antisemitizmi do të jenë thellësisht të interesuara të na ndihmojnë të sigurojmë sovranitetin që duam. Më vonë ai shkroi në ditaret e tij: Antisemitët do të bëhen miqtë tanë më të besueshëm, vendet antisemite aleatët tanë. Adoptimi i vazhdueshëm pro-sionist i argumenteve antisemitike, që pasqyron pozicionet e qeverive izraelite që nga viti 1948 dhe barazon Izraelin me hebrejt, është një veprim i mirë antisemitik. Duke identifikuar Izraelin si përfaqësues të gjithë hebrejve, përgjegjësia për krimet e shtetit izraelit zhvendoset mbi popullin hebre në tërësi, shkruan Masad.
Për të kuptuar politikën e Benjamin Netanyahu, duhet kuptuar trashëgimia ideologjike e familjes së tij dhe rrënjët e sionizmit revizionist. Nga gjyshi Natan Milejkovski te babai Benzion Netanyahu, familja e kryeministrit ka qenë e zhytur thellë në traditën e sionizmit revizionist të Zeev Jabotinskit, i cili predikonte forcën dhe refuzimin absolut të kompromisit me arabët. Benzion Netanyahu e shihte konfliktin si të përhershëm dhe arabët si armiq natyror, një botkuptim që u trashëgua drejt për drejt te i biri. Netanyahu është produkti ndërturjes së dy botëve, establishmentit amerikan dhe nacionalizmit ekstrem hebre, shkruan Dan Steinbock, i cili shton se me mbështetjen e figurave të Likudit dhe lidhjet e forta në Washington, Netanyahu u pozicionua si pasardhësi ideal i elitës së dhunshme të së djathës izraelite, që rrithte nga organizatat terroriste Irgun dhe Stern. Benjamin Netanyahu së fundmi ka forcuar kërkesën e tij drejtuar presidentit Isaac Herzog për një amnisti gjatë procesit të tij penal në vazhdim, duke thënë, atje nuk ka rast. Në të vërtetë, Netanyahu është po aq i përfshirë në lojën e politikës izraelite, se ishte edhe në fillim të vitit 2023, kur filluan demonstratat e mëdha izraelite kundër reformave të propozuara gjyqësore dhe kabineti i tij djathtë ekstrem. Këto reforma synojnë të transformojnë një demokraci sekulare në një autokraci supremaciste hebreje dhe kundër dhunës gjenocidale në Gaza, duke përfshirë pastrimin etnik në rritje në bregun perëndimor. Protestat masive mobilizuan shumë njerëz, por nuk mundën të ndalonin plotësisht reformat. Pak nga pak, demokracia izraelite, e cila shërben kryesisht popullsisë hebreje, por rënohet, vlerëson Dan Steinbock, autori i librit Rënja e Izraelit 2024. Për çmangur ndjekjen penale për korrupsion, Netanyahu ka nevojë të mbajë pushtetin dhe të vazhdojë aktivitetet ushtarake. Si është mundur kjo status quo? Përgjigjja e thjeshtë është sionizmi revizionist, neokonservatorizmi amerikan, politike e djathtë ekstreme, parate mëdha, donatorët e errët dhe sigurisht korrupsioni, shkruan Steinbock. I lindur në Izrael në vitin 1949, por i rritur në Filadelfia, Netanyahu është kryeministri më i gjatë në historinë e Izraelit. Ai e sheh veten si aktivist të Zionit, si gjyshi i tij Natan Milejkovski, ndërsa gjyshi dhe babai i Netanyahut kishin një rol në sionizmin revizionist. Ai vendosi veten në qendër të tij. Milejkovski, rabin i lindur në Rusi dhe mbështetësi i hershëm i sionizmit, njihej për avokatin e tij kundër sionizmit socialist dhe antisionistëve. Pas migrimit në Izrael, ai mblodhi fonde jashtë për Jeshuvin ose Izraelin, para shtetërore dhe bashkëpunoi me rabinin Abraham Isaac Kook, babain themelues të sionizmit fetar. Nga ana tjetër, djali i rabinit, rabin Zvi Yehuda Kook, është i nderuari babai shpirtëror i kolonistëve të dhunshëm izraelit dhe djatha mesianike. Njëri nga djemtë e Milejkovskit ishte Benzion Milejkovski, i cili më vonë adoptoi emrin e shkrimtarit të babait si mbiemër. Historian mesjetar dhe njëherësh zëvendës asistenti Zeev Jabotinskit, pioner i sionizmit revizionist. Benzioni, djali i Zionit në hebraisht, miqësoi ekstremistët revizionist si Abba Ahimer, të cilët donin të krijonin një shtet fashist në Palestinë, promovonin përshëndetjet e Il Duce, fashiste italiane, dhe ishte një nga atentatorët e mundshëm të liderit të punës sioniste të punës, Haim Arslorov. Por në vend të një revolucioni sionist revizionist, Benzion përfundimisht zgjodhi një karrierë akademike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke u kthyer në Izrael vetëm në vitet 1970. Benzion Netanyahu e ndante plotësisht incitimin e Jabotinskit për krijimin e një muri hekuri midis Izraelit dhe fqinjve të tij arab. Marrëveshjet e Oslos, ankohej babai plakuri Netanyahut, ishin fillimi i fundit të shtetit hebre. Kështu pas tërheqjes së Izraelit nga Gaza, ai mbështeti rikthimin dhe pushtimin, edhe nëse kjo do sillte vite lufte. Dhe deri në fund të jetës së tij të gjatë, ai mbajti paragjykimin orientalist evropian. Tendenca për konflikt është thelbi i arabëve. Ai është armik nga natyra, ekzistenca e tij është një luftë e përhershme. Benjamin Netanyahu, djali i tij, është produkti dy botëve, amerikane dhe hebraike, por ndryshe nga babai, ai kishte pak interes për ëndrat akademike. Ai e shihte veten si revolucionar, donte të rrezonte sionistët e punës për të realizuar një Izrael të madh, shkruan Steinbock. Izraeli nuk kishte nevojë për socialist zemërbut. Erec Izrael, apo Izraeli i madh, kishte nevojë për hebrej të fortë. Vendi kishte nevojë për të.
Benjamin Netanyahu u ndikua fort nga babai i tij. Si vëllai i madh Jonathan, i cili humbi jetën në sulmin e vitit 1976 në Entebbe për lirimin e të burgosurve hebrejnë, Netanyahu shërbeu në Sayeret Matkal, një njësi elitare e zbulimit të ushtrisë izraelite. Pas studimeve në Massachusetts Institute of Technology dhe punës si konsulent për Boston Consulting Group, karriera e tij politike u ngrit në fund viteve 1980, kur ai shërbeu si përfaqësues i përhershëm i Izraelit në OKB. Këto ishin vitet formësuese të lëvizjes neokonservatore amerikane, shumë nga idetë së cilës ai përqafoi. Ambasadori i Izraelit në Shtetet e Bashkuara, Moshe Arens, një shkencëtar, politikan, veteran i Likudit dhe ish operativ i Irgunit, i hapi Netanyahut rrugën drejt korridoreve të pushtetit në Washington. Dukshëm i thjesht, i zgjuar, i shpejt dhe i mençur, i trajnuar mirë në komunikimet në stil amerikan, Netanyahu ishte i lindur për të pasuar gardën e vjetër të Likudit. Menahem Begin ish lider i grupit terrorist Irgun dhe Yitzhak Shamir ish shefi i grupit terrorist Stern. Me një ego gjigante dhe prirje për veç shfrytëzim, ai e dinte se momenti i tij kishte ardhur, edhe nëse do duhej të kapërcente fillimisht dinosaurët e Likudit si Shamir dhe princat e Likudit. Udhëheqja e Netanyahut në Likud filloi pas vrasjes së kryeministit izraelit Yitzhak Rabin në vitin 1995, pjesërisht fal klimës politike ndezëse që lejoi fushata e tij. Kritik të zëshëm të marrëveshjes së Oslos, Netanyahu dhe partia e tij kishin marrë pjesë në demonstrata ku statujat të Rabinit ishin shfaqur me uniforma naziste dhe u doqën. Kur Rabin u varros, gruaja e tij, Leah, ishte e kënaqur të takonte liderin e autoritetit palestinez, Yasser Arafat, por mbajti një distancë të ftohtë ndaj Netanyahut. Ajo akuzoi liderin e ri opozitar dhe partinë e tij Likud për kultivimin e klimës së nxitjes. Duke lënë mënjan klimën ekstreme politike, kishte edhe një arsye tjetër për fitoren e Netanyahut. Ai punsoi Arthur Filkensteinin për të drejtuar fushatën e tij. Operativi legjendar republikan kishte mbështetur presidentët Nixon dhe Reagan në SBA. Ai njihej për fushatat të përsëritura, të ashpra, që idolizuan kandidatët duke njollosur kundërshtarët e tyre. Si në Shtetet e Bashkuara, frika funksionoi mirë edhe në Izrael. Në Izrael, Irving Moskovitz ishte ndër miliarderët kryesor amerikanë që financuan kolonitë hebreje në territorët e pushtuara, shkollat dhe universitetet mesianike, grupet e djathta hebraike dhe aktivitetet paramilitare. Moskovitz nuk ishte vetëm donatori i Netanyahut dhe një nga shumë të tjerë në listën e milionerëve të tij. Ai ishte gjithashtu bashkëpunëtor i qendrës Ariel për kërkime politike, një grup avokimi i djathtë që mbështeste linjën e Likudit për sigurinë izraelite. Bashkë me financues të tjerë kyç, Moskovitz kontriboi në ngritjen e neokonservatorizmit në Amerikë dhe udhëheqësit e tij hebrej që ndanin idetë e sionizmit revizionist, përfshirë Paul Wolfowitz, Richard Perle, Robert Kagan, William Kristol dhe të tjerë. Të udhëhequr nga Kristol dhe Kagan, neokonservatorët themeluan think tankun e tyre, Project for the New American Century, me qëllim ruajtjen e momentit unipolar të Amerikës për dekadat e ardhshme. Çdo gjë që ishte në interes të Izraelit, sipas Likudit të Netanyahut, ishte në interes kombëtar të Amerikës. Donatorët e tij pasuan, përfshirë magnatin e kazinove Sheldon Adelson. Për 2 dekada, deri në vdekjen e tij në 2021, kur Forbes e vlerësoi pasurinë e tij neto në $35 miliard, Adelson ishte sponsori kryesor i Netanyahut dhe bërësi i mbretërve midis republikanëve që ndihmuan në financimin e fushatës së Trumpit drejt shtëpisë së bardhë. Fal pikpamjeve të përbashkëta, neokonservatorët në Shtetet e Bashkuara dhe partia e djathtë ekstremiste Likud në Izrael bashkëpunuan në një dokument politik, A Clean Break, A New Strategy for the Securing the Realm, i përshkruar si një lloj manifesti neokonservator SBA Izrael. Publikuar në vitin 1996, raporti kërkonte një politikë të fortë amerikane në lindjen e mesme për të mbrojtur interesat izraelite, përfshirë heqjen e Saddam Huseinit nga pushteti në Irak, një luftë përfaqësuese në Siri dhe refuzimin e çdo zgjidhjeje izraelito-palestineze që përfshinte një shtet palestinez. Antarësimi në klubin neokonservator kishte përfitimet e tij, e bëri Netanyahun të pasur. Pavarësisht tarifave të larta ligjore, vlerësimet e pasurisë personale të Netanyahut arrinin në rreth $50 milion, tashmë një dekadë më parë, por burimet të sakta dhe të verifikueshme mungojnë për shkak të zyrës së tij politike, donatorëve të errët dhe deklarimeve financiare jashtëzakonisht të paqarta. Që në fillim,
Karriera e Netanyahut është mbuluar nga polemikat e parave të errta. Akuzat për korrupsion filluan në vitin 97, kur policia rekomandoi aktakuzën e tij për ndikim të paligjshëm. Procesi ligjor filloi përsëri në dhjetor 2024 dhe vazhdon ende. Netanyahu përballet me akuza në 3 raste të ndara, përfshirë ryshvetin, mashtrimin dhe shkeljen e besimit. Ai ka mohuar vazhdimisht çdo shkelje, duke quajtur ndjekjen penale gjuetisht trigësh. Po mbyllim këtu, të nderuar shikues, për të takuar sërish me tema të reja. Mirëmbëjtje.